Shpresante në një mërkulli, Rudina dërvishi në ditët e fundit, rrëfehet Claude Mengri. Në ftesën e pesë me Bieta Sulën ishte e ftuar stilistja Claude Mengri, e cila tregoi për herë të parë kujtimit që kishte me mikeshën e saj të ndjerë, ish gazetare në zërit të Amerikës Rudina Dervishi. Claude tha se Rudine në njihe prej më shumë se 26 vitesh dhe kishin pasur një miqësi shumë të ngushtë me njëra tjetrën. Por vitet e fundit, miqësia mes tyre ishte në distancë, pasi Rudina ishte zhvendosur për të jetuar në SBA për shkak të punës si gazetare tek edicioni i lajmeve në Shqip që ajo drejtonte. Claude Melot kujtoi vizitën e fundit në Amerikë tek mikesha e saj e ngushtë. Ai tha se ishte një vizitë jo ashtu siç ato të dyja kishin imagjinuar që do të ishte. Claude tha për Rudinën: "Nuk e pranonte në asnjë mënyrë. Nuk e pranonte vdekjen. Nuk donte ta pranonte. Unë isha aty në ato 10 ditë që ishte prezente se çfarë do të ndodhte. Të gjitha faktet shkencore thoshin që duhet ta pranonte, por mrekullia mund të ndodhë gjithkohës. Atë priste ajo, atë donte, atë kërkonte," tha Claude. Bieta e pyeti nëse ajo kishte ndonjë pishman apo amanet nga Rudina. Claude u përgjigj se mrekulli i saj vetëm ishin tre djemtë e saj që po i linte pas. Rudina punoi si gazetare e zërit të Amerikës për më shumë se 25 vjet, duke mbuluar tema të shumë llojshme nga ekonomia, politika, të drejtat e njerëzit dhe të gruas, e deri te karti. Ajo ishte spikerja kryesore e lajmeve për shumë vite në edicionin Shqip, që transmetohej çdo ditë në orën 6 të pasdites me orën në Shqipërisë. Kolegët e zërit të Amerikës kujtojnë Rudinën për pasionin, për punën, humorin dhe për kushtimin e saj të madh.